Të nderuar bamirësa nga vendi dhe o diaspora dashur, jemi në fshatin Lipovec me hoxhën e këtij fshati, kolegën tim të nderuar Eltonin, tek një familje një veteranit që janë 8 antar, baba me 5 fëmijë të vegjël, bashortën dhe nanën, i cili tash sa kohë ka mbet shtëpia pa përfunduar nga kushtet e dobta që i ka. Na për të mos ta ngushtuar pronarjen e familjes, në për të mos ta vendosur para jush, veç dihet për kom bëhet fjalë, një pjesë e të hollave siguru nga hoxha nderuar diku mbi 4.000 euro është dorëzuar tek ne. Kemi nevojë edhe për një shumë 6.000 euro ose të holla ose material, ose që ka mundësi ndonjë biznes, ndonjë firmë na siguro 2.200 qeramide që t'i sigurojmë edhe këtij familjari sa më parë të rregullojmë çu që ka hije. Nuk po lypim diçka ekstra, nuk ne ka flasim për fasadë as për izolim, por po flasim për kulmin i cili ka filluar pllocë të dobësohet. Andaj besim më shpesh na përkrahni edhe në këtë projekt që na keni përkënaqur projektit tuaj. Zoti ju shpëlbeft mirët e tij. Edhe një ju falenderoj për zemërsisht. Spari falenderimi veçantë i takon Zotit, pastaj koordinatorit Degës Bereqetit, hoxhës tonë Abdulrahman Bejtullahut. Falenderim të veçantë i takojnë edhe të gjithë atyre donatorëve të cilët përmes meje, do të thotë shumica prej tyre kanë dashur që të jenë anonim, kanë dalë në ndihmë këtij veteranit që t'ia plotësojmë do të thotë ndërtimin e plot të kulmit. Andaj ashtu siç tha hoxha, bëjmë apel tek mërgjimtarët tonë, tek bamirësat të cilët prej mundit, prej djersës tyne dhe prej vullnetit tyne do të thotë që t'ia kompletojmë deri në pikën e fundit. Edhe një Zoti ju shpërbleft, duke lutur Zotin për gjitha të mirat, gjitha atyre të cilët kontribuojnë në çfarëdo mundësie që kanë. Zoti ju shpërbleft. Që shpërshef një kulm vetëm që ka filluar Islami me stafin e tij ta përgatit. Kemi koja 2 javë ditë, ndar Zoti shpejt e përfundojmë. Andaj Zoti ju shpërbleft.